Я ndërtuar gjami të shumta, thuajshin çdo qytet të trojë dhe shqiptare, për 500 vjet me radhë, dhe asnjë shkollë apo mësojtore për fëmijët ta nuk është ndërtuar. Kështu kemi qëndruar në pushtetin e errësirës edhe bindjes së verbër ndaj besimit. Përfshirja e tokave ballkanike në perandorinë osmane pati rezultate të thella për të dy palët tanë. Ballkani u bë vend i ndeshjes më tash për i dy kulturave kundërshtare, të kohës dhe i dy sferave të mëdha kulturore. Fesë krishterë që lëvrohej nga popujt ballkanik prej më së 10 shekujsh dhe asaj islame, e cila vinte nga lindja. Fillimet e artit e të arkitekturës islame në qytetet shqiptare parimisht duhen kërkuar pas fillimit të islamizimit popullsisë shqiptare. Në përshtatje me këtë kriter, vijnë edhe burimet historike, të cilat deri më sot caktojnë si foltoren më të hershme islame në Shqipëri, Xhamin e Fatihut, ndërtuar mbi kullën e hyrjes së kalas së Elbasanit në vitin 1466. Po atë vit që u ndërtua edhe vetë kalaja. Tesh kjo fort që duhet rishikohet, basi ka shenja i tregojnë se faltoret e para islame janë ndërtuar për para fillimit të procesit të islamizimit të popullsisë qytetare. Kërmimet tona na kanë çuar në përfundimin se faltoria më e hershme islame e diktuar deri sot i takon të jetë pikërisht në qytetin e Beratit, pranë akropolit Kalas, e quajtur Xhami e Kut. Për identifikimin dhe datimin e kësaj ndërtese na ndihmon radhë të parë për shkrimi Çeleviut gjatë vizitës tij të dytë në Berat në 1671. Sipas tij, në kalan e Beratit ai ka parë dy faltore islame, njëra pranë akropolit e quajtur Xhami e Bajazit Khanit dhe tjetra brenda në akropol, e quajtur Xhami e Hunqari, që e thonë ndryshe edhe Fothije. Në fakt, akoma deri sot, në kalan e Beratit janë gjithsej tronoja dhe dy xhamive të quajtura njëra e kuqe, me sa duket prej përdorimit më shumë në muret e saj, të tullave me të njëjtë ngjyrë, dhe tjetra bardhë, e ndërtuar krejt me gur të gdhendur gërqëror. Për faltoren e Bajazit Khanit, Çeleviu na tregoi se ajo është një ndërtesë e vjetër në stilin antik, e gjerë, e mbuluar me tjegula dhe me minare në ndërtuar për argjili. Ajo është një xhami si pasi, e vetmuar dhe e çuditshme. Këto karakteristika na çojnë më njëherë tek Xhami e Kuqe. Në ndërtimet arkitektonike mesjetare, troje dhe shqiptare, një vend rëndësishëm zënë vend veprat e artit dhe të arkitekturës së sferës islamit. Ato janë të lidhura me sundimin e Shqipërisë nga shteti Osman. Prandaj ato fillojnë të shfaqen qysh në fund të shekullit 14, si kudo edhe këtu, me prapjen e islamit ndër shqiptar. Lindi nevoja për ndërtimin e objekteve të kultit. Pres xhamive pati edhe objekte arkitektonike, siç kanë për shembull medrese, hamamet, imaretet e tjera. Ndërtojnë një vlerë të veçantë për historinë e arkitekturës shqiptare të periudhës së fundit mesjetare. Zënë pa dyshim xhamit, si krye qendrat fesë islame. Xhamit u ngritën në gjitha viset ku përhap kjo fe, që nga ishujt indonezian deri në kantishullin iberik, pavarësisht nga vendi ku ngritën. Ato u ndërtuan në përshtatje me kanonet e kultit islam. Të gjitha xhamit kanë komponente të tyre funksional, por nga ana arkitektonike ato nuk janë kudo një lloj. Dallime të rëndësishme kanë gjithashtu nga përbërja e tyre artistike. Në kompozimin arkitektonik dhe artistik xhamive ka ndikuar niveli kulturor dhe kërkesat artistike të popullsive lokale. Veç ndryshimeve në hapësirë, xhamit kanë pësuar ndryshime edhe në kohë. Si rrjedhim, xhamit të ndërtuara në perandorinë osmane paraqesin ndryshime të rëndësishme nga faltoret e ndërtuara në atë dheun e xhamisë në Arabinë Saudite, jo vetëm shekujt e parë të islamit, por edhe në kohën e sultanëve turk. Bujoni kurështarë dhe mësoni se cilat janë këto xhami dhe në që vite janë ndërtuar. Xhamia e fshatit Mlik në Dragash, në Prizren, vlerësohet si xhami e parë në Ballkan, ndërtuar në vitin 1211. Xhamia e Çarshis ose Sultan Muratit në Prishtinë, ndërtuar në vitet 1440. Xhamia e Madhe ose Sultan Mehmet Fatihut në Prishtinë 1460-61. Xhamia e Gazi Isabeut në Shkup, ndërtuar në vitin 1475. Xhamia e Mustafa Pashës në Shkup, ndërtuar në vitin 1482. Xhamia e Mbretit në Elbasan, ndërtuar në 1482. Xhamia e Mbretit po në Berat, ndërtuar në 1482. Xhamia e Maretit në Ohor në vitin 1483. Xhamia e Mbretit në Përmet në vitet 1494-95.
Gjami e mbretit në Shkodër në fundin e shekullit 15, Gjami e Mirahorit në Korç në vitet 1404, Gjami e Tetovës më 1405, Gjamia Fetije në Durrës 1502, Gjamia Jahja Pashës në Shkup 1504, Gjamia Isak Beut ose Isak Qelebis në Manastir në 1508, Gjamia Varoshit ose Pazarit në Kruj ndërtuar në vitet 1533-34, ndërsa Gjamia Muradije në Vlorë ndërtuar në 1536-38, Gjamia Vjetër ose Pashalarve në Vlorë 1520, Gjami e Plumbit në Berat ndërtuar në 1553-54, Gjami e Mazhikjet në Mitrovic ndërtuar në 1554, Gjami e Laj Begis në Dibër në vitin 1555, Gjami e Renë Manastir 1558, Gjami e Hajtar Kadis në Manastir 1561, Gjami e Gazi Mehmet Pashës në Prizren 1561, Gjamia e Pirinazit në Prishtin në 1575, Gjamia Sinan Pashës në Kaçanik 1594, Gjamia Hadumit në Gjakov 1594, Gjamia Nazareshës në Elbasan 1599, Gjamia Gjina Leksit afër Delvinës rreth vitit 1600, Gjamia Ballias në Elbasan 1605, Gjamia Atik Gjilan 1609, Gjamia Sinan Pashës në Prizren 1610, Gjamia Suleiman Pashës në Tiran 1614, Gjamia Plumbit në Pej para vitit 1624, Gjamia Kavajës 1735, Gjamia Pazarit në Gjirokastër 1757, Gjamia e Velabishtit afër Beratit 1760, Gjamia Plumbit në Shkodër 1773, Gjamia Haqi Efendi Beut në Tiran 1794, Gjamia Bekinit 1822, Gjamia Beqarve në Berat 1827. Si pas autorve Gjerq Frashëri dhe Suleiman Dashi në publikimin e revistës Monumentet, gjamit e ndërtuara në viset e perandorisë osmane nuk qenë kudo një lloj. Zakonisht flitet për një arkitekturë osmane të gjamive, por edhe ky përcaktim nuk është absolut. Ka autor që përcaktojnë arkitekturën osmane si një arkitekturë turke. As ky përcaktim nuk është i drejt, sepse ti pare daluese të arkitekturës osmane të gjamis nuk i përpunuan mjeshtrit e komësis turke, por talentet e komësive të islamizuara të perandorisë osmane. Më te jakoma, edhe arkitektura osmane të gjamis nuk është në vetvete uniforme, pasi ajo zhvilluan hapsirë dhe kohë. Në zhvillimin e saj lanë vullë në tyre komponentet kulturore të popullsive lokale. Për këtë arsye, arti dhe arkitektura islame në Shqipëri, ndonë se në thelbë mbetet islame, nuk jenë identike me artin dhe arkitekturën islame të viseve tjera të perandorisë osmane. Në ndikimin e faktorve lokal, arti dhe arkitektura islame në Shqipëri morën në fillim në nënshtetësi dhe në vend të parë shqiptar. Arkitektura turke ka lindur para se të formohej perandoria osmane. Pra, para se të lindë arkitektura e komësisë turke, ajo është lidhur me formimin e komësisë turke. Siç dihet, komësia turke islame u mbrojt në Azin e Vogël, shtresën e saj të parë e formuan turqit Selçuk, të cilët gjatë shekullit të 10, pasi përqafuan islamin, hynë në Azin e Vogël, në territoret lindore të perandorisë bizantine, ku në shekullin 11 u vendosën përfundimisht në provincën e Konjës. Më vonë në shekullin 13, popullatat tjera turke të fisit madh Oguz, të shtyrë nga mongolët, hynë në Azin e Vogël dhe morën nga turqit Selçuk fen islame së bashku me artin dhe arkitekturën islame, që kishte filluar lulëzonte në sultanatin e Konjës. Ndërtimi foltoreve islame u shtri në viset shqiptare thuajse në gjithë shekullin 15, quheni sidoni. Por ky ishte pushtimi kulturor dhe shpirtëror i shqiptarëve, dhe çuditërisht ende vazhdon. Faleminderit.